Pa unë burkov, ftojmë zakonisht në këto tema, duhet jemi të kujdesshëm, ndaj përzgjedhim njerëz që edhe në mos i njihni, nëse nuk i keni gjuar kur ata, duhet jeni të kujdesshëm të qini kur janë zakonisht me kokë të bardhë, se për ndryshe të tjerë thonë budalliqen, ndaj pa unë burko, ishë ambasadorin Agim Nesho dhe profesorin Enver Bytyçi, mirë mëngjes të dyve, mirë se erdhët. Mirë mëngjes, faleminderit. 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 Ta fillojmë me zotin Nesho për afërsi gjeografike. Zoti Bytyçi, besoj më mirë kuptoni të kjo pjesë, që mos kemi tensione të paktën të kjo hapsirë, si që pamë ditën e djeshme. Qështja është, për te, nëse dikush zotin Nesho nuk e ka ndjekur këtë historinë e mini Schengenit, Balkanik, dhe i duket një termë, le ta themi kështu si që përdorë rinia, një term seksi, kështu, në gjallë me Schengenin Europian, si do ja shpjegonit me fjalë thjeshta, pse është një idiotësi kjo gjë? E njëta pyetje më pas për zotin Bytyçi, por nga një këndvështrim i një qytetari nga Kosova, ju lutem. Jo, jam nga Shqipëria. Jo, flas me këndvështrimin e dikujt në Kosovë, se do shpjegonit. Okej. I kam të njëjtat pikpamje me zotin Bytyçi. Kjo është një iniciativë që ka një përpjekje të Serbisë të përhershme, e cila kërkon të rikthehet në Ballkan me atë që është dominante për të, që është dominimi sërb. U përpoq me ndryshimin e kufive, u përpoq me situatën aktuale politike botërore që të bënte një ndarje gjeografike të re në Ballkan me krijimin e supershteteve, në të krijuar në bazë të linjave etnike të pastra dhe në vazhdimësi, pasi kjo iniciativë u hodh poshtë nga Europa, kërkoj që të prezentonte një iniciativ që është vazhdimi iniciativave të para për të krijuar dhe sankcionuar atë rolin dominus të Serbisë në Ballkan. Dhe sigurisht këtë gjë ka arritur ta krijoj në një farë mënyre, duke u bazuar dhe u përkrahur edhe nga elementë të tjerë të cilët çështjen e pushtetit e kanë shumë të shenjtë për veten e tyre, se sa interesat politike të fillimeve të vendit, si është dhe edhe zoti Rama. Duket sikur është një aventurë, sikur kemi ato ngjyrat që thatë ju, shumë piktoreske dhe shumë europiane, por në fakt vetë diskursi tyre politik tregojnë që këtu nuk kemi të bëjmë me liderat demokratik, janë liderat të cilët nuk pranojnë as të diskutojnë ato iniciativa të cilat duhet t'jenë një produkt i mendimit të përbashkët dhe interesave të shteteve, por janë të paduruar dhe nuk presin ata, si që ishte rasti i diskursit të zotit Rama, që tha qarë pret Mali, Zi dhe Kosova, se tani nuk mjafton që interesat e Shqipëris mos i diskutoj në mënyrë plebishitare dhe të shikoj kush janë interesat e vendit të tij, por ai ka arritur në një farë mënyrë, ashtu si dhe Vučići, duke krijuar një regjime të tyre autoritare, nuk presin as të negociojnë dhe për çështje kandidatë. Kosovën se ishte peng Kosova e së shkuara, si nga frazat më, le ta quajmë siç është, më idiote të gjitha kohërave. Kosova, pengit shkuarës, Kosova që nuk kam baruar akoma me numrimin e viktimave nga gjenocidi serb, me gjithatë nuk kemi që i bëjmë. Për t'i dhëmë pak fare shpeci, kësaj pytis parë që duhet e gjithë qave shpet, zoti Bytyçi, një qytetari kosovarë që kam përtypje në pak më të qartë se ne, ndoshta, si duhet e shpjegonit këtë çmendurinë e mini Schengenit? Mini Schengeni është një iniciativë e cila nuk shfaqet për herë të parë, ashtu si që tha dhe zoti Nesho, ka patur disa përpjekje për të krijuar një mini Jugoslavi, atë që përmendi edhe zoti Rama, i cili tha që Europa është një Jugoslavi e madhe, nërsa mini Shengeni një Jugoslavi e vogël, e vërteta është se përpjekjet janë për të kriju një mini Jugoslavi. Mirë, por në këtë mini Jugoslavi, Kosova nuk pranon të rifutet për sëri, sepse ka një eksperiencë jashtëzakonisht të negative dhe të tmerrshme gjatë bashkëjetesës së saj me popujt dhe kombet e tjera, sidomos me sërbët në Jugoslavi të mëparshme, dhe për pasoj Shqipëria është e gatshme, ose më saktë Edi Rama është i gatshëm që të bëj gjithë shka që të realizoj atë që realizoj Enver Hoxha në vitin 24-25 bashkim vlazërimin
shqiptar ose serb. E kuptoj. Mirë po në atë kohë Kosova kishte të tjera rrethana, sot ka të tjera rrethana. Cila është rrezikshmëria, do thosha unë, e mini Schengenit, sidomos për Kosovën e shqiptarët. Së pari mos harrojmë se në Kosovë, në veriun e Kosovës ka struktura paramilitare, struktura të ministrisë së brendshme, struktura policore, struktura të ndryshme të Serbisë në veri të Kosovës, të cilat në çdo moment punojnë dhe veprojnë për destabilizimin e shtetit Kosovës. Nëse do të realizohej një mini Schengen me hapjen e kufive dhe gjithçka tjetër midis Kosovës dhe Serbisë, këto struktura paralele të shtetit të Serbisë do të vepronin në mënyrë aktive dhe do të destabilizonin Kosovën. Prandaj është i domosdoshëm njohja e Kosovës, respektimi i territorit të saj dhe gjithçka tjetër dhe pastaj të bisedohet për iniciativa të tilla. Zoti Rama e njeh këtë problem, e di që në veriun e Kosovës ka struktura paralele të Serbisë, por ai nuk flet asnjëherë për këtë çështje, flet vetëm për të mirat që i vikën popullit të Kosovës apo popujve të tjerë dhe shqiptarëve në. Së dyti, kur zoti Rama e shpalli dje çështjen e mini Schengenit të ndryshuar tashmë emrin në Ballkanin e Hapur, e shpalli si një çështje strategjike të Shqipërisë. Unë jam shumë i habitur me këtë përcaktim, sepse qoftë edhe kryeministri i Shqipërisë nuk mund të shpallë strategji të reja të vendit të tij pa një konsensus të gjitha institucioneve, para së gjithash të presidentit të Republikës dhe pa një konsensus edhe me opozitën e vendit. Çka do të thotë që çështje strategjike, e marrëdhënie strategjike, lidhjet dhe aleanca strategjike nuk janë çështjet e individit, kushdo që të jetë ky individ dhe çfarëdo pozicioni të ketë në hierarkinë shtetërore. Kjo arrogancë e zotit Rama për të shpallur një aleancë me Serbinë si çështje strategjike të Shqipërisë është ndoshta krimi më i madh që i bëhet vendit tonë dhe popullit tonë. Tani dalim pikërisht te kjo vetvrasje. Korriku ka qenë një muaj dramatik për shifrat e vetvrasjeve dhe do doheta që kjo mos kalonte si batut, por me sa duket edhe politikisht kemi arritur në këto nivele, do të jetë çështje fryme. Çështja është, zoti Nesha dhe zoti Bytyçi, që pas luftës së Kosovës, Tirana pak nga pak u arrit të vendosej si një faktor shumë i fort politik në Ballkan. Tirana zyrtare i mbaj mend të gjithë se si filloi të artikuloi kjo shprehje edhe në kancelaritë ndërkombëtare si një faktor paqëtimi, si një pikë referimi për politikën në Ballkan, sigurisht edhe si një fanar për interesat e shqiptarëve në rajon, veçanërisht atyre të Kosovës dhe shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut dhe ndërkohë nga ana tjetër në pikën më të dobët të historisë politike të Serbisë, tani më që Kosova është e fortë në aspektin diplomatik dhe mund të negociojë, tani që Albin Kurti nuk lëshon petë kërkesa për njohjen e gjenocidit serb dhe krimeve të luftës që janë zhvilluar në Kosovë, tani jepet kjo komerdare shpëtimi me koston e jashtëzakonshme të humbjes së kësaj hegemonisë së Tiranës zyrtare si një faktor bashkimi dhe avancimi interesave të shqiptarëve në rajon. Pse dikush që ka tortën e madhe aty para vendos të marrë fetën më të vogël vet, zoti Nesha dhe zoti Bytyçi? A keni ju një, ndoshta qoftë edhe një teori konspiracioni, se më duket pak e vështirë ta gjej një arsye? Jo, është shumë e thjeshtë për mendimin tim. Kjo është një vazhdimsi e politikës së nacionalistëve të rinj serb, të Aleksandar Vučići, është një politikë që ka kohë që po zhvillohet për të arritur deri në këtë pikë. Ideja e Vučićit për të anashkaluar Kosovën dhe për të mos njoftur atë realitet historik të pakundërshtueshëm tashmë Republikën e Kosovës, Vučići kërkonte ta bënte me shqiptarët. Do me thënë, aleancë midis Serbisë dhe Shqipërisë për treguar që është i moderuar, që është një njeri që kërkon të realizojnë në thonjza atë europianizimin e rajonit të vështirë të Ballkanit, ku gjithmonë çështjet etnike, urrejtja midis vendeve ka prevaluar. Të gjitha këto gjetin një lojtar si zoti Rama, i cili në mënyrë si përfaqësore pëlqeu rolin e një stabilizuesi të Ballkanit. Do të thënë,
u krijua ideja që Shqipëria me Serbinë po bënin aleancën e madhe dhe çështjet e tjera që kanë të bëjnë me vetëvendosjen, respektimin e sovranitetit të barabartë të gjithë vendeve që janë në rajonin e Ballkanit, janë nuk janë çështje parësore. Në këtë kuptim, kjo ishte loja, loja ishte që të tregoheshin të moderuar serbët, të gjenin një aleat shqiptar për të mos mohuar që vazhdojnë akoma duke mohuar që vazhdojnë akoma të jenë nacionalist, që kanë projektet e Serbisë tyre të vjetër, që janë, ashtu si që tha i nderuari profesor Bytyçi, kanë një mentalitet në fakt jo liberal, jo europianist, jo perëndimor, por ata kanë krijuar tashmë dhe përpiqen që të dominojnë Ballkanin edhe atëre kur janë të kufizuar të bëjnë veprime të tilla, kanë krijuar dhe përkrajnë struktura paralele si në Kosovë, po ashtu edhe në Bosnjë, janë ata që frymëzojnë në mënyrë të heshtur edhe grushtjen e shtetit në Malin e Zi dhe pranojnë që Mali i Zi, Republika Srpska, por edhe hapësirat të tjera sërbe të mbrohen prej tyre, në një kohë që dalin me propozime të tilla liberale, të ngjyrosura dhe të përkrahura nga element ose individ të politikës shqiptare që kanë ndryshuar dhe por mendojnë tani për një hap drejt Bashkimit Evropian. Unë mendoj që Serbia është shumë larg kësaj gjëje, çështja e alternativës evropiane për ta nuk është parësore, është e kushtëzuar vetë nga vizioni i tyre, por edhe nga lidhjet që ata kanë gjithmonë më shumë si vende satelite të lidhura me Rusinë dhe me Kinën, ku investimet e tyre si ekonomike dhe politike janë tashmë prezente në Serbi. Do të flasim pas pak për ekonominë që duhet jetë një zë më vete, zoti Nesho. Megjithatë, le ta dëgjojmë me komentin e zotit Bytyçi dhe rikthehemi te çështja ekonomike. Më ka bërë dje përshtypje një ngjarje, një vizitë e sekretarit të shtetit në Ministrinë e Jashtme të Gjermanisë në Prishtinë. Ai takoi zotin Kurti dhe zonjën Osmane dhe në konferencat e shtypit, në prononcimet për mediat, ai nuk përmendi në asnjë rast të mini Schengenin. E dyta simbolika e kësaj vizite ishte se në ditën që në Shkup po mbahej ky mini Schengen, ky summit, midis tre liderve autoritarë dhe të korruptuar të Ballkanit Perëndimor, sekretari i shtetit në Ministrinë e Jashtme të Gjermanisë viziton Prishtinën dhe takon kreun e ekzekutivit dhe kreun e shtetit të Kosovës. Kjo do të thotë që mini Schengeni ose Ballkani i hapur nuk kanë mbështetjen e Evropës. Por kanë disa ka indicie të pranueshme për mua dhe të qarta se mbështetja e këtyre iniciativave vjen sidomos nga George Soros. E dyta vjen nga udhëheqës, ashtu siç e tha ambasador Nesho, udhëheqës ballkanik të korruptuar. Pra në këtë kuptim unë mendoj që përveç zotit Vučić, zoti Rama dhe zoti Zaev në mënyrë relative do ta quaja sepse Maqedonia është në politikën e jashtme e lëkundur, por zoti Rama i kundërvihet vijës tradicionale të politikës jashtme të Shqipërisë në këto 30 vite dhe dëshiron të krijojë një korridor të ri të politikës jashtme. Para një viti e gjysëm, ose para një viti afërsisht, zoti Kurti ka dhënë një deklaratë në cilën përcakton se shqiptarët do të duhej të kishin një aleancë të drejtuar nga Perëndimi, Prishtinë, Tiranë, Podgoricë, Zagreb, dhe një aleancë të dytë të drejtuar Prishtinë, Tiranë, Shkup dhe Sofje, me qëllim që të bëhi një lloj rrethimi për Serbinë dhe për pasoj Serbia të detyrohej të pranonte përgjegjësitë e saj për ato vujtje dhe dëme që ka shkaktuar jo vetëm ndaj shqiptarëve, por edhe ndaj popujve të tjerë në rajon. Mirë, por kjo nuk ndodhi për shkak se zoti Rama u bë palë me Vučić. U bë palë me Vučić sepse ai, sipas disa informacioneve, edhe dje në Shkup ishte Alex Soros, çka do të thotë se ai i është nënshtruar një agjende të caktuar të Sorosit, i cili ishte në krye edhe të iniciativave dhe të veprimit politik
për ndryshimin e kufive dhe ndarjen e Kosovës. Në këtë kuptim, nuk do të ndalojnë përpjekjet e Vučić për të rekorduar, për të implementuar atë politikë të Serbisë së Madhe në forma të ndryshme dhe në forma të tjera. Mini Schengeni ose Ballkani i Hapur është një prej këtyre formave. Për këtë arsye mendoj që Gjermania sidomos, por edhe vendet tjera të Bashkimit Evropian dhe në përgjithësi edhe institucionet ose krerët e lartë të institucioneve të Bashkimit Evropian nuk kam dëgjuar që ta përkrahen, ta nxisin një iniciativë të tillë, çka e propagandojnë autorët e Mini Schengenit dhe si thua shërbëtorët e tyre në media, të cilët thonë vazhdimisht se është Europa ajo që po e nxit këtë sepse janë parimet. Po, ndërkohë kemi një shkëputje nga procesi i Berlinit, në fakt që ishte i vetmi opsioni monitoruar. Pikrisht. Procesi i Berlinit i realizon të gjitha objektivat që do të donim të realizonim në Ballkanin Perëndimor, të monitoruar nga Europa. Në këtë rast Mini Schengeni apo Ballkani i Hapur nuk synon monitorim nga Europa, përkundrazi Zaev e theksoi dje, ne nuk do të presim më tej Europën. Do të thotë që kjo iniciativë jo vetëm nuk është e monitoruar nga Europa, por është një iniciativë anti-europiane. Është anti-europiane edhe si strategji për shkak se në Serbi, i vendi i cili ka gati gjysmën e GDP-së të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor, është prezent Rusia dhe aktor të tjerë lindorë, por sidomos Rusia. Dhe nëpërmjet kësaj Serbie që dëshiron të bëhet leadership në Ballkan, Rusia do të jetë prezent edhe në vendet e tjera të rajonit tonë. Një rikthim prej 30 vitesh ose 30-40 vitesh. Absolutisht, ajo është gjithë synimin që të rajonit. Tani, për të dy ju, miqtë të nderuar, çështja është argumenti kryesor i atyre që e mbështesin, nuk e di a e mbështesin objektivisht Mini Schengenin apo mbështesin subjektivisht vendimet e kryeministrit Rama. Aspekti ekonomik është zhvillimi kryesor dhe avancimi kryesor që ata thonë. Megjithatë, statistikisht, vetëm për 2020, nëse do shohim shifrat, Serbia dhe Maqedonia i kanë shitur Shqipërisë plot 490 milion euro mallra, ndërsa Shqipëria e këtyre dy vendeve jo më shumë se 55 milion euro mallra Serbisë, 70 milion euro mallra Maqedonisë së Veriut. Pra do të thotë 125 milion euro që vetëm në 2020 ka ndalë nga vendi ynë një 365 milion euro cash. Tani, me hapjen e tregtisë dhe e marrim fëmijën që do të rritet të tregtiat e secili nga këto vende, qoftë edhe minimalisht, le të themi, sikur hiçi që ditën e parë me 2%, nëse do ishte kështu, ne do arrinim maksimumi 127 milion euro nga 125, ndërsa Serbia dhe Maqedonia të kombinuara 500 milion euro të rrumbullak. Nëse as matematika nuk e përligjë, cili është mekanizmi, zoti Nesho, për të argumentuar këtë të tregu ynë? Sigurisht është e vetmi argument që liderat e korruptuar ballkanik kërkojnë që të thonë që ju shërbejnë në interesave të popullit dhe nuk mund të humbasin kohë pa bërë një lidhje të tillë. Ata mohuan të gjitha eksperiencat europiane të cilat kanë qenë produktive dhe pregatisin standardet ballkanike për të parafruar me ato europiane, gjetën një iniciativë e cila gjithmonë më tepër e shmang Ballkanin Perëndimor nga integrimi i ti europian, për arsye sepse e tha dhe profesor Bytyçi, influencat ruse në një shtet i cili përfaqëson shumicën e GDP-së në vendet e këtij unioni ballkanik, do të rrisin influencën e tyre në Ballkanin Perëndimor dhe jo vetëm. Ne tani shikojmë që kjo iniciativë bëhet në kushtet e një situate gjeopolitike jo normale, sepse shtetet mund të bashkohen në mënyrë me vullnet të lirë në iniciativa të tilla. Ka patur një rast për shembull që dua ta them, që Costa Rica kur mbaroi lufta e ftohtë dhe kishim sistemin një polar të drejtuar nga një demokraci si ishte Shtetet Bashkuara të Amerikës, mori iniciativë të mos kishte ushtri dhe paret për ushtrin t'ia kalonin arsimit, gjë që tregoi që edhe bota e përkrau, por nuk ishte rrezikuar nga
sovranitet i saj nga aktor të tjerë të ndryshëm. Ne jemi në një situatë ku forcat e ndryshme jo europiane, revizioniste, si që është Rusia, Kina me një strategi të gjatë për të rritur influencën e saj, jo vetë në Balkan, po edhe në Europë, po edhe Turqia, kërkojnë që të shtrinë ato influencat të tyre sa më shumë në bas të projekteve të qëndrushme dhe afat gjatë që ka. Kjo inisiativ dhe mini Schengenit, që në mënyrë miopike nga të dy paterisat balkanike, si që është individët e Tiranës dhe të Shkupit, përpiqen të realizojnë një projekt ku Vučić i është shumë i qartë për të rikthyer atë dominimin sërb në Balkan dhe t'u shërbej atyre për me të cilët sot e ka vendosur vendin e tij si një satelit i interesave të Rusisë dhe Kinës, tregon që kjo e përkeqëson situatën ballkanike, e përkeqëson atë zhvillimin dhe integrimin e këtyre vendeve drejt një aliancë euroatlantike, sepse prezenca, sidomos e Rusisë, por edhe të vendeve tjera si Kinës dhe Turqisë, do të jetë gjithmonë më e madhe. Dhe ky bluf, në qoftë se do ta quaj, që është minimalisht pa paragjykuar interesat e këtyre liderëve, të cilët kanë marrë një iniciativë të tillë në mënyrë të njashme, pa konsensus, pa vizion për të ardhmen e vendit tyre, siç është iniciativa e Zotit Rama për të përkrahur Aleksandar Vučićin në një union ballkanik të tillë, unë mendoj që rezikojnë atë jo vetëm perspektivën europianiste për kacim perëndimore të këtyre vendeve, por vën në rrezik edhe arkitekturën e sigurimit europian. Mendoni që në 2023-shin entuziazmi i Vučići, i cili nga një ran forcon ushtrinë e tij me pajisjet më moderne të ardhura nga Rusia, dhe nga ana tjetër shprehet i lumtur që do të udhtojmë të lirë nga Beogradi në Tiranë pa asnjë pengesë. Por mendoni, rruga kalon nga Prishtina apo s'kalon më? Po, Prishtina është, e tha Vučići shumë mirë, neve nuk na intereson në zgjidhja e tyre. Po pikërisht iniciativa është për të shmangur Prishtinën. Dhe në mënyrë naive, në mos të them në një epitet tjetër, Rama e ka pranuar këtë, se kujtojnë që do tjetë lideri i hapësirave shqiptare, gjë që nuk mund t'ja imponoj shqiptarve, sidomos me një zgjidhje të tillë, e cila është kundër interesave të tyre. Zoti Bytyçi, as shifrat nuk e përligjin mini Schengenin? Shifrat që thatë ju janë reale, por unë do të bazohem në një shifër tjetër. 51 miliard dollar është GDP-ja e Serbisë, 15 miliard e Shqipërisë dhe 13 miliard e Maqedonisë së Veriut. Do të thotë që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut prodhojnë produkt shoqëror gati 50% të produktit që shoqëror që prodhon e gjithë Serbia. Kjo do të thotë që ekonomia e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, bazuar edhe tek shifrat që thatë ju, në eksport-import, në bilancin eksport-import, do të jetë ekonomi e varur. Do të jetë ekonomi e varur, ekonomi në ndrysni, ekonomi në shfrytëzim nga ekonomia kompanitë e Beogradit, sepse të tillë kemi ne mundësinë për të prodhuar dhe për të eksportuar dhe për të qenë prezent ekonomikisht në këtë rajon. Së dyti, unë mendoj që ne do të ndodhemi përpara disa të papriturave në kuptimin e marrëdhënieve ekonomike. Të papriturat kanë filluar që tani. Mos harrojmë se shoqata e prodhimit dhe e tregtisë, importit të drithrave dhe të millit ka protestuar prej disa vitesh për faktin se qeveria shqiptare i ka dhënë ekskluzivitet me përparësi dhe me favore të shumta importit të drithrave dhe të millit nga Serbia, duke eliminuar mundësinë e tregtarëve shqiptar që të furnizohen, të importojnë një produkt të tillë nga vendet e tjera, si për shembull nga Ukraina, ku prodhimi është i bollshëm dhe ku marrëdhëniet tregtare në këtë fushë kanë qenë të zhvilluara. Pastaj
kem sipas të dhënave që un kam grumbulluar në to 7 muaj të vitit të këtij viti në Shqipërisë, në Tiranë, në Durrës, në Vlorë, por edhe në qytete të tjera, janë regjistruar disa kompani logjistike dhe kompani të tjera në emra të ndryshëm nga Serbia, të cilat po bëhen gati të hyjnë fuqishëm në sipërmarrjen e infrastrukturës në Shqipëri, sepse duan të kontrollojnë të gjitha arterjet e transportit nga Durrësi në Serbi, sidomos paralel ose mbasi të ndërtohet porti i ri i Durrësit, siç mendohet të bëhet. Dhe për pasoj, unë mendoj që ne do të vihemi në një kontroll ekonomik të Serbisë. Së treti, unë kam përshtypjen se nëse Zoti Rama do të jetë në pushtet për një kohë relativisht të gjatë, ai do të krijojë mundësi me këtë partneritet strategjik me Serbinë, që në kuadër të këtyre iniciativave të jap mundësi kompanive serbe të investojnë në sektor strategjik të Shqipërisë, në energjetik dhe sektor të tjerë, dhe pas investitorëve serb do të fshihen investitorë dhe mafioz të shumtë të Rusisë. Dhe e fundit, ajo që do të themun, synimi është të fjalët janë të integrojmë ekonomitë tona, të kemi lëvizje të lirë të njerëzve të mallrave kështu me radhë, por realisht do të ketë një integrim të mafjes shqiptare dhe mafjes serbe, mafjes rajonale dhe mafjes ndërkombëtare në rajonin tonë, në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, nëse do të ishte i gjithë rajoni në këtë organizim dhe sidomos në Shqipëri dhe në Serbi. Ditët e fundit, kohët e fundit, një grup kriminal në Serbi ka akuzuar drejt për drejt Aleksandar Vučić se ka porositur këtë grup kriminal për të grirë në makineri trupat e kundërshtarëve të tij politik. Mos harrojmë se edhe në Shqipëri gazetarët investigativ të kriminalistikës kanë ngritur një shqetësim shumë të madh. Grupet kriminale në Shqipëri përdorin vaskat me acid për të azgjësuar viktimat e tyre me qëllim që të mos u gjendet asnjë gjurmë. Unë nuk e di sa është i lidhur Zoti Rama me këto grupe kriminale që zhdukin kufomat e njerëzve në vaskat me acid, por derisa Zoti Vučić pretendohet dhe thuhet dhe është akuzuar se është i lidhur me organizata kriminale, zyrtarisht me organizata kriminale të cilat zhduken dhe grinë në makina grirëse trupat e njerëzve, atëherë më le të dyshoj që kemi të bëjmë ky bashkëpunim kaq i ngushtë midis Zotit Rama dhe Zotit Vučić, kemi të bëjmë me një implikim deri në shkallë nuk e di të Zotit Rama me krimin organizuar. Dhe të dy palët kam frikë dhe kam dronë, jam shumë skeptik që tjetë për mirë kjo, të dy palet, synojnë, jo vetën të pastrojnë parat në të dy vendet, por me iniciativen ekonomike, por edhe të inkurajojnë krimin organizuar që të ketë një hapsirë më të madhe veprimi. Kjo është shumë e rrezikshme për rajonin, për Europën, për Shqipërinë dhe për Shqiptarët pa dyshim. Dhe të mendosh, edhe po e mbyllim me një batutë me mirëkuptimin edhe të Zotit Nesha, dhe të mendosh që i vetmi shtet i akuzuar për krime monstruoze me shkulli organesh ishte Kosova, që asë nuk duhet merim atë. Këtë gjë kanë bërë serbët, për këtë jam shumë i bindur. Jo, është e provuar që kanë bërë serbët këtë historinë e shpisë verdhë, dhe ndoshta nga që kishin një eksperiencë personale që ndrojë kjo akuzë. Jo, kanë transplantuar organet e shqiptarve të cilët i kanë marrë nga Kosova dhe i kanë quar në Serbi. E kuptoj, dhe i kanë zhdu. E kuptoj, dhe përkërkojnë ende eshtrat, ashtu si që ka filluar edhe në Vlorë të këtë desaparecidos. Zotin Nesho, zotin Bytyqi, ju falinderit shumë. Falinderit. Ju përshëndes.